Já e vitin 1974. I takon Vučićit mos ta përsëris gabimin e 87. Ai po thot ato çka i ka thonë Vučići, më thon. Kjo është, kjo këtu çndron mbrapa qeveria serbisë dhe tërë ato alarmimet se po vijnë njësi speciale, po vijnë FSK-ja. Është nxitje e Rakiçit dhe qytetarëve të tjerë, nxitje e frikës për ta. As nuk ka lëvizje të FSK-s, as nuk ka lëvizje të njësive speciale të Kosovës, asnjë veprim që cenon sigurinë e qytetarëve të Kosovës, zyrtarët e shtetit të Republikës së Kosovës, as nuk e kanë bë, dhe as nuk janë tuaj bë. Gjithçka tërë kjo propagandë ka për qëllim futjen e frikës të qytetarëve serb. Tek e fundet janë qytetarët e serb ata që kanë paguar për shkak se kanë dashur të u bashkojnë FSK dhe për ata që janë.